frika më e madhe ndashnia është tradhtia. E përderisa qytetarët e kanë mundësinë sot me pyet psikologun studio rreth tradhtisën e kom dal me pyet disa prej tyre në shesh se a falin tradhtinë dhe se cila gjini mendojnë ata se tradhtan më shumë. A fal tradhtia? Unë jo. A mendon që tradhtojnë më shumë meshkujt a femrat? Valla barabar po më duket. Njëjt. Edhe burrat edhe gjithë. Cilë pak më shumë? Mendoj moshkujt më shumë. Moshkujt më shumë. Pse këtë mendim për meshkujt? Po gjithë meshkujt më shumë kanë tradhtuar se sa femrat. Gjithmonë. Pa e shtradhti kur tradhton një herë, të tradhton një milion herë. A mendon që tradhtojnë më shumë meshkujt a femrat? Pra aty s'kom bë kur farë hulumtime, nuk e di. Cilë vëta mërmenje? Nuk e di, nuk guxoj me thonë diçka me mendje, shnosh, me bindje. Me bindje është çdo gjë që është tradhti, është e dëmshme, por nëse bëhet një herë, bëhet edhe shumë herë. Tradhtina, a fal? Jo. A mendon që tradhtojnë më shumë meshkujt a femrat? Jo, më shumë tradhtojnë femrat. Pse këtë ide për ta? Çfarë mendoj unë? Unë mendoj që meshkujt jo, a femrat po. Edhe por s'kam besim, qaq unë i vjetër mi jam me siguri për ata me bëtë kuptime e treja. Ju kini për pasi trit. A e ndina i heri tradhtun për nejkë për nejkë? Jo, kur, ja. Nuk jam unë njerë që mjerë në me tradhtina mo, a nuk më tradhtun, kur shë se tradhtoj kënë? A me ndonë që tradhtun përgjësik shto ma shumë femrat a meshkujt? As njerë, as tjetëri. E ndjekin instiktin edhe dashurin edhe interesat e momentit. Rëthonat e momentit, që që ka njëherë pa dashur, njeri mund edhe të shqetë në tradhti, po ato jenë të falshme. Që ka qënë të tradhti? Pa, tash, në cilë nivel më varët se tradhtia ndaj kombit, ndaj adhëdheut, ndaj venit, ndaj Prishtinës, ndaj fshatit ku e lindë, ndaj shpijës, familjes, është tradhtia me rëndë. Këta e në broqëkulla këto tjerët. Tratin jo kur. A me dënë që tratin ma shumë meshkujt a femra? Meshkujt. A është burë e tajnë? Po. A për një që po thë meshkujt po thë tratin ma shumë, a e i pajtimi të të me kohë? Meshkujt për qka tratin? Për gjësisht. Me kon tratin? A tratin të doshë? Ama me kon tratin meshkujt. Me femra. Treka me a fol tratin? Jo. A me dënë që tratin ma shumë meshkujt a femra? Po më volet me të uda, mu besej që ma shumë vojzat ma shumë gabujnë se meshkujt. Po thunë që femrat janë ma tradhtore se meshkujt, a? Pa i në gjinja femrë është ma leta tradhtore, që të gjinja ma shkullore, që të dalimi. Qka e qënë të tradhti? Pa i më volet... Qa është tradhti a përshin? Po pi në njërë komtore, apo pi në njërë... Në dashnije në kompjore? Në dashnije. Qëse një rënë, qëse tradhtën dashur është tradhti. A fol tradhti? Qysh? Tradhti na. Po qysh jo me herë. Se? Qysh ki një, qka me më, jetë pa grue. A me nëgjë tradhtojnë ma shumë me shkojt a femna? Ha? Me shkojt a femna? A më varët, qysh është i mësum? Besaj dyjat. Cili pak ma shumë? Besaj dyjat. Ndështë ta femna tjene më shefta. A jenë dina jeri tradhtu? Jo. E një njëherë i të rathëto? Po, shpesh. Që shke reagu? Kur gjo në rrugëve, ta jo në rrugëve, ta më. Në nëse falë kërqysha? Jo. A me dënë që të rathëtojnë ma shumë meshkoj ta femnet? Femnet. Se? Pa i kujtojnë që një djallë bënë shumë as tynë, e që asë tjeri që ju jepë, të rathëtojnë. Rathëtina, e kështë falë? Jo. Jo. A me dënë që të rathëtojnë ma shumë meshkoj ta femnet? Meshkojt. Duhet me falë, që ka me bënë. A e kështë të folë të rathëtin? Jo. Jo. A me dëni që të rathëtojnë ma shumë meshkujt a femnat? Nuk di, si ne i statistikë për atë punë nuk e di, pa dy anë shme njëjnë. Po jo që me dëni, a meshkujt a femnat? Meshkujt. A për e të vashkë? Për i përvojës, jo përvoj teme, përvoj që ka kumë pa, është e mujtëne, është e mujtëne. Po një të i ashtë atje është pak tjetër mentalitet nështë varet edhe për i venit, ku... Jo, a kështë të folë të rathëtin? Jo. Asë një mirë, a? Jo, asë një mirë. Qëka e qënë i të rathëti? Êshtë ligësi. Ligësi, në atë moment, ma mirë është të mund da, dhe me thonë, me alarmu për para që diska sështë në regullë, se ma shpinë, o ligësi, të është ligësi.
një se kësha hol. A me ndonë që të rathojnë ma shumë meshkujt a femna? Po i femna të besoj ma shumë. A po i dojnë ashtë të rektatë? Jo, dyja falt. Të e ka mote.